Kohët e fundit janë rritur rastet e denoncimit apo abuzimit nga mjekët. Disa janë raste spekulative, disa raste serioze. Pavarësisht nga natyra, si minister, unë jam i vendosur të mbështes hetime dhe masa ligjore kundër çdo punojësi dhe mjeku që abuzon me profesionin dhe ligjin. Për mua gjithashtu janë të papranueshme deklarime dhe pranime publike të fenomenit të dhuratave financiare apo rishfeteve. Asnjë zyrtar i shtetit, punojës apo individ që pretendon që bën pjesë në elitën e shoqërisë nuk mund të tolerohet në përpjekjet për të mbajtur gjallë mentalitetin e bashkëshishit në mënyrë institucionale.